apo ajo që ka të bëjë për personat e verbër, do më thonë Ministri i Arsimit, si qeveri, neve që kemi inicu për të vendosë sintezën vokale në gjuhën Shqipe, veç që në proces, do më thonë procedurat e tenderimit nga minuar, si do mos personave të verbër, për me shpejtu edhe me raportu rastet e ndryshme. Faleminderit shumë për fjallën e dhënë, po ashtu për këtë organizim që vlerësoj që është i rëndësishëm, sepse për fenomene, për dukuri që janë të rënda dhe që po e shkatrojnë shoqërinë tonë, jam shumë e bindur që duhet angazhim i vazhdueshëm, i përditshëm, dhe jo vetëm institucionet, si kurse, pastaj edhe shoqëria civile, sepse mendoj që duhet bashkojmë forcat për qëllimin që të luftojmë pra këto dukuri dhe t'i trajtojmë si që duhet temat, por edhe rastet e tila. Dhe sigurisht që është e rëndësishme për mua që t'jem në diskutimet e tila, sepse besoj që diskutimet me raste konkrete janë të rëndësishme për të kuptuar gjendjen të cilën e kemi në teren. Ajo çfarë më la përshtypje është që nëse në institucionet e drejtësisë e kemi vetëm një rast të dënuar dhe të raportuar, atëherë në praktikë kemi raste të shumta. Unë mendoj që gjendja është jashtëzakonisht e rëndë. Prandaj duhet të inkurajojmë secilën vajzë e grua që të raportoj rastet e tila dhe që institucionet, sikur se janë policia, prokuria dhe gjykata, t'i trajtojnë ato me prioritet dhe pavonesa. Dhe tash rastet e cilat ju i përmendët janë rastet e rënda, por unë do doja që të informohesha nëse të njëjtat janë raportuar pastaj. Për shkak se ne kemi obligim që kur jemi në dieni që ka ndodhë një veprim dhe një akt i tillë, të raportojmë institucionet, nëse kjo nuk është bërë më herët. Prandaj, unë ju inkurajoj që këto informacione të mos i mbani për vete, por t'i ndani me institucionet përgjegjëse dhe pastaj ne të kërkojmë llogari që ato janë adresuar si që duhet. Unë e kuptoj që në një format të tillë nuk mund të përmendim as emra dhe as mbiemra, sepse na nuk jemi persona përgjegjës që hetojmë dhe gjykojmë, por është policia, prokuroria dhe gjykata të cilat duhet i trajtojnë me seriozitetin më të lartë këto raste. Pra, edhe njëherë të bëj thirrje që kushdo që e ka bërë këtë hulumtim, që t'i adresoj rastet tek institucionet përgjegjëse, nuk e di nëse kemi gjyqtar, prokuror apo policë këtu. Nëse jo, atëherë sigurisht që është e rëndësishme që t'i deponojmë këto informacione të cilat ne i kemi, sepse nuk mund të qëndrojmë thjesht pa bërë asgjë. Tjetra është, unë jam e vedishme si Ministre e Drejtësisë për problemet që kemi me sistemin e drejtësisë. Jam e vedishme po ashtu me mentalitetin patriarkale brutal që ekziston në Republikën e Kosovës, por unë jam duke u përpjekur maksimalisht dhe për çdo ditë që së pari të luftoj këtë mentalitet edhe përmes shembujve konkret në vazhdimësi, por edhe përmes veprimeve, sikurse edhe përmes reformave që ne i kemi adresu tashmë që dy vite të mandatit qeverisës. Pra, reforma në drejtësi, të cilën Ministria e Drejtësisë është duke punuar, tash pret miratimin edhe nga Kuvendi i Republikës Kosovës, sepse ajo do të krijojë institucione të fuqishme dhe do të krijojë një sistem i cili do t'i shërbejë qytetarëve dhe jo interesave të individve apo padrejtësive. Prandaj unë jam shumë e bindur që në momentin kur do të arrim të përmbyllim reformën drejtësi, sistemi i drejtësisë do të ketë gjyqtarë dhe prokurorë të cilët janë në shërbim të qytetarëve të Republikës Kosovës, të cilët janë në shërbim sidomos të grupeve të cilat vazhdojnë të jenë të diskriminuara dhe të shtypura. Sepse unë jam e bindur nëse në Kosovë një vajzë shtypet apo një grua shtypet e diskriminohet e stigmatizohet, disa fish më shumë pastaj shtypet e stigmatizohet një grua që është me aftësi të kufizuar. Tash merreni me mend gjendjen që e kemi fatkeqësisht. Prandaj po them që na duhet bashkim forcash për ta luftuar këtë fenomen dhe këtë dukuri derisa qytetarët e Republikës së Kosovës të trajtohen në mënyrë të barabartë dhe pa diskriminim.
Gjithashtu, si ministre e drejtësisë, edhe përkundër vullnetit të madh për të adresuar fenomene të ndryshme në shoqërinë tonë, unë nuk jam as prokurore dhe as gjyqtare. Prandaj nuk kam mandatin as të hetoj dhe as gjykoj. Ju dini që një deklaratë ime madje jam e bindur me çka media edhe sot. Nesërmën ka mundësi që Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurial reagojnë, sepse thotë po ndërhyn drejtësi, sepse ti po kërkon që na me kry punën tonë. Kjo nuk është ndërhyrje drejtësi. Kjo është kërkesë për përgjegjësi dhe trajtim serioz të rasteve të tilla, të dhunës seksuale, ngacmimeve seksuale dhe dhunës në familje, që me të cilën po ballafaqohemi në vazhdimsi. Vetëm lejoni shkurtimisht i përmend disa prej dokumenteve të cilat Ministria e Drejtësisë ka adresuar për këtë qëllim. Dhe tani fokusi jonë është që të zbatohen këto dokumente. Sepse ka ardhur koha e fundit, apo është koha e fundit, mendoj, kur strategjit, dokumentet të cilat ne i miratojmë, të zbatohen. Jo të mbesin në sirtar të institucioneve, as të Ministrisë së Drejtësisë, por as të institucioneve tjera. Prandaj fokusi është që këto dokumentet të cilat ne i kemi hartu gjatë këti mandati, të adresohen se cila pra të zbatohen. Së pari, ne kemi miratu strategji nacionale kundër dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore, ajo përfshin të gjitha kategorit e personave të cilët janë të dhunuar në qoftë dhunë psikike, qoftë dhunë fizike, qoftë dhunë materiale apo seksuale. Gjithashtu kemi ofruar ndihmë juridike nga shteti, pra viktimat e dhunës tashmë e kanë ndihmën juridike nga shteti pavarësisht gjendjes socioekonomike të tyre që kanë. Dhe ne jemi duke bërë një analizë sa prej këtyre viktimave kanë gëzuar mbështetje juridike nga shteti vitin e kaluar, sepse ka hyrë në fuqi vitin e kaluar për të parë gjendjen, pra për ta pasur një pasqyrë më të qartë. Po ashtu kemi fuqizuar programin për kompenzimin e viktimave të krimit dhe po bëjmë thirrje në vazhdimsi viktimave të krimit që të aplikojnë pra në këtë program që të kompenzohen nga shteti për dhimbjet shpirtërore, fizike që i kanë përjetuar në gjatë kohës kur ka ndodhë krimi. Dhe po ashtu, si asnjëherë më parë, ne kemi lansuar protokollin shtetëror për trajtimin e rasteve të dhunës seksuale. Dhe ky protokoll ka për qëllim që të identifikojë secilin përgjegjësi të secilit institucion raport me dhunën seksuale dhe i përcakton sakt pra përgjegjësitë e tyre në mënyrë që të mos ketë dështim të zinxhirit që është zakonshëm ndodh. Dhe kjo deri tani është duke u zbatuar në mas të mirë dhe është prit shumë mirë nga institucionet, sikurse edhe nga organizatat e shoqërisë civile. Rjeti grave madje është duke ndihmuar edhe për në trajnim të për këtë qëllim, pra për zbatimin e të njëjtit. Gjithashtu kemi hartuar edhe kurrikulën për kryerësit e dhunës, sepse përsa kohë merrim me viktimën, është tepër rëndësishme më marr edhe me dhunusin, në mënyrë që veprat e tilla të mos përsëriten asnjëherë. Të nderuar të pranishëm, unë jam e vedishme për problemet që kemi, për sfidat që kemi. Jam e vedishme për atë që qytetarët e Republikës Kosovës jo të gjithë trajtojnë në mënyrë të barabartë, por besoj që është obligim së pari institucioneve që të kryejnë me përgjegjësinë më të lartë të gjitha kompetencat që i kanë. Sa më përket mua si ministre e drejtësisë, gjithçka që ka varet nga unë, do ta bëj në mënyrën më të shpejtë dhe më të mirë të mundshme. Por keni parasysh nuk mundet vetëm një institucion të veprojë si vetëm në qoftë se dështojnë hallkat e tjera të sistemit. Kam parasysh faktin që hulumtimi për të cilën të ndjeshme dhe kërkojnë trajtim të veçantë. Mundesh me u vetë mjaftu sepse një është i sigurt në qatë comfort zonën që e ki. Krejt njerëzit që janë viktima ose njerëz me aftësitë kufizume që din e gjojtë që do me thonë duhet pak ma shumë punë në asha mja u bo edhe mja u vu në pah e rast me cilin ka bashkëpunu edhe se cilin gjoja ka marrë shumë nga zemrës.